Dej. Bëjnë qik avokat në djallit, unë. Bëjnë dhe avokat në zotit, si duhe, jo vetë në djallit. Ska në vaj për avokat, dhe përris nga deklarata e Velia. E Velia, ajo është në qëndër të emisionit, po. Filloj me kolegët e mi, po, të që këtu fillon dhe analizohet gjithë intervista pastaj. Natyrisht, Velia nuk ishte në koshiencë, kur e tha këtë fjalë, ishte në inkoshiencë. Po. Pra i foli mungesë arsyes, i foli ajo pjesa që është pa kontroluar. Unë, në gjithë studiot është diskutuar çdo thot kolegë në këtë rast. Transmetoi një situatë në tavolinë, apo ishte i çekulibruar dhe fjala pjaqi i erdhi ishte koleg. Po. Apo ishte një lapsus po thua ti? Jo lapsus. E qartë pra, lapsus në kuptimin që si themi ne nganjëherë një profesor ulet me një O ishte në emocionin e tavolinës ku përballë kishte disa kryetar bashkish, si ishin koleg dhe pastaj piu dhe kafen atje, ndoshta kthyen dhe një gotraki dhe në fund fare gjithë kjo lojë spakut ishte një Po. Një teatri vërtet, dhe doli aja, tha, me kolegët kisha unë atje, vetëm nuk binte e rakit, themi në këtë rast, interpretimi parë, avokati djallit gjithmonë. Ose e dyta pastaja, i kanë djerë dhëmë edhe mpal, dhe kur doli ishte i çekulibruar, dhe fjallë e parë që erdhi mendja, tha kolegë, që s'kishte lidhje fare. Pra, o njëra o tjetra. Në të dy rastet, reagimi tia është i papranueshëm. Sepse në rast në parë dhe konspiroj një situat në spak që ishte një teatr, në rast në dytë dhe konspiroj një situat që i kanë të rejhjur dhëmbe dhe mbalë. Ka do thotë, gjithë fjale tjetër që unë i zbërtheva, unë vajta dhe u vuran dispozicion e tjera tjera, gjitha bijen, sepse i kanë të rejhjur dhëmbe dhe mbalë. Kështu që ky prezantim i parë për mua Velia nuk doli në larsin e asaja që ai tentoi të ekspozonte. Oke, atëherë me që je këtu, ta ndjekim në një prezantim të dytë se... Ja ta mbëri pasaj të thua prezantim të dytë. Është absolutisht tashmë dhe miti u thye me Berishën. Personi i cili e kundërshtonte, personi i cili i bëri presion spakut historikisht, që ishte i pathyshëm, dhe falë asaj pathyshmërisë të tia, falë ati refuzimi, sot është ati ku është, që ka do të thotë që u balafaquan sistemi drejtësisë me arrogancën, me prepotencën, dhe fitoj sistemi drejtësisë. Nuk ka, jo Erjon Velia, por askush në botë nuk ka që t'i bëj balë më spaku tashmë, i ngritur si nga një institucionet më të besushme në Shqipëri, dhe një institucion absolutisht jo politik dhe absolutisht i mbështetur në të gjitha mekanizmat ligjor që ka një shtet ligjor. Po.